Optimizmin që duhet vazhdojnë pavarësisht sfidave, se shpesh ju thuhet nga anëtarët, jo po po të qanë, jo po se s'ki shumë gji, keni besoj kësi? Zakonisht, vizitat e para kjo na përcjell, për shkak se vizitat e para mundohemi me i koordinu në 3 ditëshën e parë, nga njëherë nuk mundemi, javën e parë më së lartë në 10 ditëshën e parë. Dhe po thuaj se të se cila na pret kjo pyetje, kjo bring, po ndoket nuk po i del gjini, ose fol dikush tjetër prezent që është në vizit, edhe ne mundohemi me sqaru që kërkesa e bebës, nevoja e bebës është po aq sa edhe vetë gjini nanës prodhon, sepse mundohemi me e spjegu sistemin kërkesë furnizim, se si lidhet krijimi i qumshtit të gjirit. Megjithatë, i këshillojmë nanat shumë që të fusin gji sa ma shpesh bebën, në mënyrë që sa të pin beba, ju themi, aq shumë edhe aq do të prodhohet Stimulohet qumshti i do të stimulohet edhe qumshti.